Ai hambukat, hambar, hambar. Ose mashkujt, mashkujt. Ma perché? Ah, de xero. Haide, tope, tope, papagal. Tope, tope, papagal. Sexy bukur, sexy. No, no, no. No, no, no. Vallai mo, jam pëndu që jam mërtu. Jam pëndu që jam mërtu. La, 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 la. Si shkon me gruan? Mashkull femër. Pik, pik. Haide, jasha. Jeni të shari që si ndëroni. Haide, zjarë, zjarë, ku veni? E limbor e gjembor, disa limbor e gjemlor. Po jo, jo me so, po jo, jo me so. Shmendim keni për barazin gjinor me fjalë ju bashkë me bashkëshorten tuaj? Ne kemi këtë mendim. Unë do me thanë se përfaqësoj e përfaqësoj dhe mendimi që duhet jemi të barabart në çdo lloj veprimi që do marrim ne. Që mos të kemi asnjë zëng, asnjë kundërshtim, edhe jeta të kaloj harmoni. Edhe jeni shumë të nderuar që merrni bëni këto sondazhe live. Tani ja jeta, kjo është jeta. Jo, është jeta, po tregoni të vërtetën. Edhe unë jam i drejtë për drejtë me ju. La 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 nina. Ti si ndihesh me bashkëshorten tënde? O, i mirë. Shkoni mirë, i respektoni një tjetër. Nuk janë grezejnë ose ajo ty. Jo. Kur shikom telenovelën e diek gjellën ty ta bëndjellën gati? Dëgjoj, ne jemi në brez tjetër. Da, i thashtu se ti me brezin ti. Pa, pra, me brezin ta, pra ne po themi ne kemi toleranca. Pa. Kurse brezi sot jo, nuk duhet të jetë dalim. Ti që nge seksi bukur, ti që nge seksi bukur me pa, njake pa, mua, pa. Si ku që nge motur me mua. Pa, kote soqme janë ndryshu pa. Me tonat. Këtu, sot, komandon gruja. Gjesa kryon një familje me fmi, du t'jenë barabat, kuptoj njëri tjetri, jo me, me dhunë. Brezi nga baba e me këtela kanë përfunu, kanë përfunu. Të merë kryen telefon, thot, erda, va banë kafën gati, si do mos për femën të reja. Do të pagu pare shumë për me hek dreshin nga shpia. Dreshin nga shpia. Masin nuk del kryen, kur mi masin? E po e ka rënd tani, kjo ka rënd, se ka të rinë nuk e respektojnë. Po, ja dha qeveria pra. Nga firi, pa ajde tani nga firi dhe ike, më refuzoj, a. Kësë besojt më refuzoj, kësë besojt më refuzoj, seksi. Brez tani, ka në një qikë, mardhënje me një fjallë, si si. O, tani, unë janë nuk jam i ri, unë mbaj me në brezin tim. Jo, them për no. Për mu është e pa pranushme, si individ. Si nuk e pranon? Ja. Si ti do t'i është kapa, jo? Ja, për jo, e ka dhënë prendia, bashku femër. Bashku femër. Pik. Unë këte, të se kam as grua, as kërgjo. Jo, jo, kam shoku një jetë, sa shnona e 4.000 vetëmi dhe shkurt, shkurt, shkurt. Dashurin se ka pa kërkush me sy. As ti se ke pa, as unë. As rinja nuk e shikon do të me sy, sa ashe pa dukësh. Dashuria, di qash, i minu. Qarkullimi i gjak këtë ruzave të shpirtit njëri ju. Që që nga dhe mjek popullor, jo, nuk ka popullore që, jo, jo, ka popullore që, jo, jo, kanë fillu edhe prejsht marrin goca 15, 16, nuk i di. Kujdesi, kujdesi, ja gruja këtu, po zemë të mesan. Jo, jo, pse, s'ka një diçka. Jo, jo, ja ku është gruja këtu, jo, jo, që se trastoj. Ndijan të nuk pisin, e lem bore e gjembor, disa lem bore e gjemlor. E lem bore e gjembor, disa lem bore e gjemlor. Po jo, jo me son, po jo, jo me son, si mas zakonit të vjetër, kruja ka vendin e vetë, ka vendin e vetë. Mesazh për brezin e ri është shu. Një qunë ose një vajzere që do të kaloj jetën, jetën, do të jetën dita vetëm të dita menaxhoj dhe nuk do të ta thoj një një tjetë. Ah, bravo, tu ke të më fjallën e durë. Seksi, sa i mi do ke shek, kur ke qenë i vazhdo, lere. Vazhdo kërcimin, se... Për barazimin nuk do gjinor, do kërcij zemra, nuk do kërcij. Nuk do me ta prish kërcimin, vazhdoje. Do, po, zot një burë, i kuruar, duke ishe ke gruar shumë, shumë zonjë. Dhe ma pu zonjën. Do ta pu.
burit do dominoj pa? Jo, jo, këtu të këtu zonë, njësi na i drodhi kë. Po pse burit të dominojmë shumë se gruja? Po pse burit është ajtë që si jelë shpit gjithë shka. Tu manku që si e një mirë dita. Qa bonë dhe mirë? Tani se ti e i ri dhe shqyqyr të falenderoj që qëndrove, që nga mirë jeni, si dukeni. Për barazin gjinore, që me ndim keni? Barazin gjinore? A për zotin barazia gjinore duhet respektohet? Dhe barazia gjinore duhet respektohet brez pas brezit. Bravo. Miru pafshim, miru pafshim. Valaj moj, jam pëndu që jam ërtu. Valaj moj, jam pëndu që jam ërtu. Si që kemi qene, nuk është. Jo si brezion. Jo si brezion. Rinë qaf një orë. Zënga ka, më shumë zënga. Andelina, mojtre, Andelina. A, moj Dajana, që kemi bërë sot? Morëm ca intervista, jemi knaqur. Brezi ri, brezi vjetër, mendimet të ndryshme, por në fund të fundit, gjithse cili të zgjedhë jetën e ti vetë, të ndanë me mirë kuptim, të bashkojnë, ne dhe japim një mesazh që të dashurojnë sa më shumë, por këto nuk varen nga ne. Por, e fundi që mua më pëlqeu ishte një çift valltarësh. Jam fut kam kërcyer sa jam kënaq dhe aty kishte shumë njerëz umblovën dhe ata e shijuan. Jemi kënaq, nuk e di. Shihemi radhë shi Dajana. Shi u binte, por ne si staf nuk na trembi fare. Su lagën fare, unë kisha me rakun e leshit më lagësh, apo jo as leshi u lagë asgjë. Të puth fort. Se i ke më zënjushë, ua, shiko. Ajë se që ka dhe me muzikë. Mendim keni për barazin gjinore, nuk është në një e vështirë. Të i kënë andhe e thjo në kemë, për talam në rruj, për talam në rruj. A, dhe kësero, ajde, tope, tope, papagallo, kemi greke, greke. Zdo zonë një bukur, që ati pëjmë në refuzoj. Seksi bukur, ke i terme a okej që në kanë. Ajde, ja shanë. Jeni të shari që si ndëroni.